Nën motën është më mirë të përandalosh se sa ta luftosh Hospital One në Shkodër, lideri në fushën e shëndetësisë në veri të Shqipërisë, ofron për të gjithë qytetarët një mundësi unike për të njohur me shëndetin e tyre. Analiza e gjakut komplet falas për të gjithë. Përmes teknologjisë së fundit spitalore, sot mund të nxjerrin përmes gjakut qindra informacione rreth shëndetit tuaj. Ky kontroll përmban informacion të rëndësishëm për shëndetin tuaj, prandaj analiza e gjakut komplet është themelore për diagnostikimin, trajtimin dhe parandalimin e sëmundjeve dhe rekomandohet nga mjeku të kryhet rregullisht. Analizën falas mund të përfitoni çdo ditë pranë Hospital One, paradite nga ora 8 deri në orën 12. Pas analizave, për çdo pyetje apo këshill më të thellë, mjeku i spitalit është gjithmonë aty për t'ju ndihmuar pas një pagesë. Përveç analizës së gjakut komplet falas, Hospital One ofron akoma kontrollin primar me doktorin e përgjithshëm dhe kontrollin dentar falas. Në shërbim 24 orë për pacientin çdo ditë pranë Hospital One, vazhdojnë edhe kontrollet e planifikuara të qytetarëve me mjekët më të mirë specialistë shqiptar dhe të huaj. Për një shëndet të mirë, zgjell Hospital One. Për më shumë informacion, kontaktoni në 00355 22 800 000 dhe mund të shkruani në WhatsApp në numrin 00355 69 67 00 800 ose të drejtoheni në adresën Rruga Demjeshari, përballë kolaudimit të automjeteve në lagjen Skënderbeg në qytetin e Shkodrës.